transmetohet me një transmetim, se një robresh e cila ishte robresh e një zotrijës, u që natën po bën doa dhe po thot, o zot i madh, për dashnin të madhe që e ke ndaj me, tha fal mi gjonon. Zotrija i tha o i robresh, tha mos i thuj kështu, mos i thuj o zot për dashnin të madhe që e ke ndaj me, po thuj o zot për shkak dashnis time që e kanë ndaj te, fal mi gjonon. Tha jo zotri, tha jo kështu, për arsije se une Allah unit se kam dasht, une kam qon dalalet, une Allah unë subhanu atara se kam njoh, po dashnia e madhe Allah u që ka qenë ma e madhe nda i meje më ka bo që të muzojet dhe ta gjej rrugën e haku. Këtu e më vërtetu se Allah unë donë ma shumë, se me pas bo une sa e du Allah, sot e kësa i dite u kishte qenë me kon dalalet, po Allah unë ka dasht ma shumë. Për ata e ka shtri dorën e rahmetit të ti dhe më ka qit me rahmetin e ati në rrugën e cila duhet me hetë për gjennetin e Allah. Tha për këtë arsije Allah më donë më shumë, edhe unë e po i lutë në Allah dhe po i thamë, o zot i madhë, dashnin tane të madhe që e kenë da i me, o zot falmi gjënon, dashnia jote është me madhe se dashnia ime ndajte.